Mirëmëngjes gjithëve, mirë se keni ardhur sot. I ftoj të ngrihemi së bashku në këmbë, tani sim duke adhuruar Perëndin. Ja harroj pak ato shqetësimet, sprovat, edhe le të kemi një zemër të gëzuar. Kënga e parë, kënga me numrin 1, A ke marrë pastrimin? Për Jezusit sot. Unë kam filluar edhe unë në vitë, filloj i mendoj, i meditoj pa këngët,
por është e mrekullueshme, ai që thot, kur thot, është një lajm jo i rrem. Pra, me të vërtetë po them, ky është lajm i rrem. Ne jemi mbushur sot me lajme, ka lajme që duken shumë të vërteta, në fakt ka gjithmonë influenca atje në botë, të cilat duken të mira, por fatkeqësisht Bibla thot që e vërteta është lajmi i mirë që ndodhet këtu, për mira vjet dhe që ndryshon jetë. E një nga arsyet pse ne nuk e shohim si lajm mirë është se ndoshta nuk e kemi kuptuar, ndoshta nuk e kemi pranuar, edhe Zoti na jep në anë frymës Tij mundësi për ndarë këtë lajm vërtet. Eliora do të këndoj. Jo, le shumë mirë ishte do të këndoj. Po më shihte të gjithë kohën me posjeshje, do të thonë duke duk mirë. Por lavdrojmë Zotin që kemi mundësi ta adhurojmë atë, sot pastorandi po ndihmon Laknas, se pastor Mike është duke çuar avionin e fundit, duke të shnisur për në Amerikë, të grupit të mjekëve, infermierëve, ndihmësave që erdhën, dhe një nga arsyet pse ata bëjnë këtë që bëjnë është, siç kemi folur që nga java kaluar, është për të çuar misionin e Krishtit. Dhe ne kemi konferencën tonë misionare në 2 deri 4 qershor, dhe është një nga nxitjet pse bëhet kjo konferencë, kemi thënë. Do të thashë fjalë madhe u thua konferencë, mund ta quani çfarëdo lloj gjëje, takim, bëhet që ne të nxitemi për të ndarë Krishtin me tjerët. Nxitemi për të çuar ndoshta nesër misionar, kemi këtu mi disnesh misionar, Nisa është misionare për shembull, kemi pastorët tanë që kanë qenë dhe vetë ata mjek që erdhën, ndihmësa dhe infermier, erdhën sepse edhe nga takimet të tilla nxiten nga fjala e Perëndis, sepse bota nëse ka nevojë për një gjë, kemi thënë ka nevojë për shërim shpirtëror radhfar. Dhe lavdi Zotit, ne kemi mundësinë të besojmë te Krishti dhe ai që preket nga Perëndia dhe që kupton misionin që kanë këtë jetë, është të çojmë Jezusin tek bota e humbur, tek bota e humbur, tek ata që nuk e njohin Krishtin. Mund duk diçka interesante gjatë sa jave që ishim Kosovë, ishte bekim, rreth 250-350 pacientë vinin çdo ditë, sigurisht ishin vizita të shkurtra. Kërë e i bëjnë madhë ishte për ata që kishë nevojë për syze, ata po merë një syze, edhe 2 orë të rinjë dhe 3 orë ishte bekim, apo jo. Falas dhe ishte gzim, sigurisht lodeshin në pritje, pa e që i bëndë dhe diferencën ishte shembulli që shikonë. Një fjale mirë, një inkurajim, një zemërgjërsi, që nuk e gjenë kollajnë do njerë dhe midis nesh, apo jo, lë pastaj të institucionet, që që e gjithë kjo tani për ta për thënë diçka, sepse ata e shikonin veten rradh parë, e di si e shikonin? Si të krishterë, si bitë Perëndis, dhe pastaj shikonin së dyti profesionin apo komsin, e kuptojm? Në qovë se ne vëmë për para gjithë të tjerat dhe arrojmë qëfar jemi në Krishtin, edhe ne do mbetemi si bota, do punojmë si gjithë, do ham, apo jo, do kemi dhe një fjallë të mirë, por arrojmë dhe njerë që jemi besimtarë në Krishtin. Që që nuk e thash për t'i lavdruar më shumë se ç'duhet, se po t'jetojmë me ata, si që thoi atyre dhe ju them të juve ndonjëherë, kur jetojmë bashkë, pastaj shohim dhe të metat, është shove. Nuk jemi të përsosur, por vëre një gjë që nëse jeni krishterë fillimisht, në zemër, ti do jesh bekim në përmjet punës, në përmjet familjes, në përmjet shembullit. Dhe këtë pash atje, dhe është bekim që dy veta pranon Krishtin, shumë të tjerë pa një shembull ndryshe, dhe besoj që Perëndia të fartë mbjell, do ta çojë përpara me punën që bën kisha atje, pastor jetoni, por ka dhe kisha tjera që përpiqen për rabin ungjillin, sepse Kosova nuk është e lehtë në fakt. Askush është e lehtë që ti flasësh njerëzve për Krishtin. Gjithashtu kemi vizitor për herë parë, duket apo jo? Do na prezantosh motrat? Po, ja. Janë 3 motra, a? A keni vlezër apo s'keni? Po. Na mirë, se ne kemi vetëm 3 vlezër. Atëherë kush është? Po, si ka emër? Bjolca. Bjolca dhe? Drita. Drita, a dhe Drita kam gjyshën dhe kostet gjahes. Mirë, dojë të rëkitje t'i apin, nëse një ardhën, me gjithë mbesën, dhe lavdi Zotit që jeni bashkuar me nësot për të adhuruar për endin. Atere do lutemi dhe pas të do kalim të këngët e radhës, këto e tullim kokën, bëjmë sytë dhe lutemi. Për endin të falenderoj o Zot, për të ditë, për mundësin që në ebo për endin, lartësoj në emrin tëndë, Falenderoj Zot që kur vim këtu, ne vim me për ullja, Perëndi. Ne vim si njerëz që kemi humbur gjithçka pa ty. Dhe që këtu fillon për ullja, fillon për ndesa, fillon dëshira për njohur rrugët tua, o Zot. Për njohur mirësinë tënde. Prek mendje dhe zemra tona, o Zot, na ndihmo të fokusohemi, përqendrohemi tek fjala jote, tek këndimi, na largosh përqendrimet, o Zot.
A largoj mendjen nga gjërat që nuk duhet jenë këtë moment dhe të jemi o Perëndi në frymën tënde për të dhënë lavdi emrit tënd, sepse kjo bekon shpirtin tënd. Siç thotë fjala jote, kjo na jep o Zot paqen. Kjo na jep mirënjohje, të jemi falënderues, kemi dashuri dhe ta tregojmë edhe për njëri tjetrin. Falenderoj për javën që u lutëm, për klinikat që u bën o Perëndi në Kosovë, një vend ku njerëzit kishin shumë nevoja si edhe këtu. Shumica prej tyre kishin humbur shpresën. Unë të falenderoj që fan një shembull ndryshe, Perëndi. Një shembull inkurajimi, një shembull sakrifice. Dhe unë të lutem që gjithë ata pacientë që erdhën të hapin zemrën, sot kuptojnë që nuk është vetëm shërimi i trupit i rëndësishëm. Në fakt, gjëja më e rëndësishme është shërimi i shpirtit. Njohin Krishtin që ata njerëz e çuan atje tek ata. Na mbro Perëndi gjithashtu në jetën tona, në shërbimet tona, ndihmo secilin që është këtu sot. Të mendoj rreth parë veten nëse është në Krishtin, që është besimtar, që duhet i jap lavdi emrit tënd, që duhet mendoj për të humburit dhe gjithë pastaj puna, familja, gjërat që kemi të jenë në këtë funksion në Perëndi. Bekoj gjithashtu edhe kishën Lagnas, pastorandin që predikon atje, jemi takim të mirë o Zot, takimi tonë këtu, do bëj vullnet të yt o Perëndi për nderin dhe lavdin tënde. Në emrin e Krishtit lutem. Amen. Edhe i falenderim për ndihmësat që ishin nga Shqipëria, se u fokusova shumë te ata, edhe ne rritemi dhe kemi disa të rinj dhe të rritur që janë shumë besnik, jo vetëm ata që erdhën atje, që ishte bekim, po edhe këtu. Dhe një gjë i thoja të rinjve, sidomos dhe atyre në Kosovë që takoja për të parë, mos i hiq dorën nga Krishti. Jo se jam unë i mençur, por kam parë që më mirë lë çdo gjë tjetër, sepse do jesh gjithmonë i papërmbushur. Nëse një Krishtin dhe kapesh tek miku më i mirë, tek shembulli më i mirë. Qofse ne të gjithë imagjinojmë do kishim shembullin e Krishtit, do kishte më pak probleme, do kishte më pak lot, do kishte më shumë inkurajim për njëri tjetrin, edhe do kishte më shumë dashuri, thot Bibla. Kështu që lavdi Zotit për gjithë ata që shërbejnë, edhe nga kisha jonë, edhe tani do vazhdojmë me një këngë tjetër, kënga 85. Oh,
dhe nga mesazhi, mëkati është ai që na shkatron fakt jetën, secilit nga ne, dhe shpresoj që Zoti na hapi mendjen sot dhe të kuptojmë këtë vërtetë kaq të madhe. Tani do kemi djem që do vinë për oferta, si janë djem, ta janë burra, janë mbi 18, dakor? Por është bekim që i kemi dhe këta besnik, muzikën dhe gjithë ju që ngrini zërin ndaj Zotit. Le të lutemi për këtë dhënie, që është shumë e rëndësishme punë e Perëndisë, që çon përpara punën e Zotit. Lutemi. Mirë, Zot, falenderoj për këtë ditë, falenderoj me Zot për mundësinë që na ka dhënë përpara sot të kish. Lutem me Zot për shoferët dhe njerëzit që do t'i japin ato. Në emër të Jezusit, lutem. Amen. Tjetër është Sahir Madhështor, kënga 40 që flet drejt për drejt për hirin e Zotit, e se si na shpëtojnë Krishtin ne që jemi mëkatar. Atëherë kënga Sahir Madhështor. Oh.
Si zakonisht, vetëm këto fjalë do mjaftoni për të dhënë një mesazh, sepse i kuptuat me zemër. Dhe vetëm një njeri që kupton nga çfarë shpëtoi Krishti, mund shkruaj këto fjalë, po ai totalisht mohon vetveten, mohon atë që do ishte pa Zotin, sepse ishte krejtësisht i humbur, por imagjino çfarë është liri i Perëndisë. Mirë, do lutemi dhe i kërkojmë frymën Zotit që na prek dhe njëherë, nëse kjo do jetë vetëm një gjë intelektuale, vetëm çka kapim nga mendja, dhe nuk do shkojnë zemër dhe nuk do kemi dëshirën për ta zbatuar, do mbetet thjesht një mësim i radhës dhe prandaj na duhet fryma e Perëndisë që ta kuptojmë vërtet dhe ta zbatojmë. Le të lutemi. Zot, bekoj këtë kohë tani, o Perëndi, që vim në këtë fjalë mira veçare, o Zot. Të fjalë që qëndron, pavarësisht sa ecën bota, pavarësisht sa ecën teknologjia, pavarësisht sa ecën shkenca, kjo fjalë nuk bie poshtë, o Perëndi. Do thoja çuditërisht, por në fakt është realiteti, sepse kjo është fjala jote, na tregon krijimin e mrekullueshëm, o Zot, na tregon pse jemi këtu. Na tregon misionin tonë në këtë jetë, o Zot. Andaj lutem, o Perëndi, prek mendje dhe zemrat e çdo vllai, motre, Krishtin, e çdo personi që mund të jetë pa Krishtin, ta kuptojmë të vërtetë që do bëjë diferencën e gjithë jetës tonë, jo vetëm këtu, por gjithë përjetësisë. Na prek me frymën tënde, o Zot, në emër të Krishtit lutem. Amen. Amen. Mirë, atëherë jemi tek ky muaj që po flasim për misionet dhe kemi thënë çfarë është misioni. Është një detyrë shumë e rëndësishme që ka një person apo një grup personash apo jo për ta përmbushur dhe zakonisht misioni përfshin çfarë? Një rrugëtim. Kur themi në gjuhën e përditshme, shkoj në një mision. Dhe e kemi thënë, kjo është përsëritje tani, jemi te përsëritja, çka kemi thënë që edhe jeta jonë është jo një lloj rrugëtimi, po është rrugëtim real. Është një rrugëtim disa vjeçar. Varet sa kemi atë kozjatën e jetës tonë këtu në tokë, secili nga ne, por pikërisht ku fillon vjedhja, kemi thënë, vjedhja e gëzimit, vjedhja e vërtetës, sepse ne bëjmë një jetë me një mision që kujtojmë se është gjithçka çfarë do arrijmë ne këtu, çfarë do kapim ne këtu dhe në fund humbasim. Dhe kujtojmë ato fjalët e Krishtit që thotë, ai që don ta shpëtoi jetën e tij, dhe ta bëj ose më të mirë vetëm për vetë apo jo, do ta humbas atë. Dhe janë vargje që nuk kuptohen, po ti lexosh për herë të parë, por kur kupton dhe njëherë që nëse gabon misionin të jetë, nëse misioni yt është vetëm arritjet, nëse misioni yt dhe jemi është vetëm pasurimi, nëse misioni yt dhe jemi është vetëm të ndihemi unë mirë, ne humbim planin dhe vullnetin e Perëndisë, sepse Perëndia ka një mision për secilën jetë. Jeta e njeriu është shumë e çmueshme në fakt sa e dimë ne vetë. Sepse po ne njerëzit thotë Bibla dhe ne shohim përdit, jemi ata që shkatrojmë kë? Jetën tonë. Jemi ata që ndjekim misionin e gabuar në jetë. Dhe ku ta dimë ne kush është misioni, kemi thënë? Krishti na e tha. Së pari Jezusi erdhi të kërkojë dhe të shpëtojë atë që kishte humbur. Dhe kemi parë dy javë që nëse nuk kuptojmë që jemi të humbur, sigurisht nuk kemi humbur në hartë, sot është shumë vështirë të humbësh, shumë e vështirë, vetëm po futet këto lagjet e reja me shtëpia, më shumë kam ftuar ndonjëherë me edhe me të rinj këtu, edhe me gjyshër ose pak moshë, nga na futen më shumë thonë. Se janë për këto lagjet e reja, shumë rrugica. Po i them sidomos gravet e vajzave, po e kape me hartë, e zëm qendra është andej, kudo që të jemi, vazhdo prandaj, do dalësh në qendër. Dhe vetëm na shumë mund të humbësh, po prapë do i gjesh duke ecur. Është një epokë që njerëzit kanë GPS, kanë location celular, apo jo, gjithë gjejnë vendet, por Bibla thotë pikërisht që ne jemi të humbur shpirtërisht. Jemi të humbur në misionin që kemi në jetë. Po gabove misionin, je i humbur. Ti dhe unë. Do kalosh rrugëtimin tënd, disa nga ju janë më të moshuar se unë, shumë të moshuar, disa janë shumë të rinj, dhe disa që janë më të moshuar e dinë se sa vështirë është jeta, sa vështirësi shtohen rrugës. Por imagjino të humbasësh misionin. Vi dita e fundit dhe të mos kuptosh pse isha në të jetë. Dhe Biblia thotë që misioni ynë sigurisht është për t'i dhënë lavdi Perëndisë dhe një nga mënyrat si japim lavdi është të kërkojmë atë që kishte humbur. Dhe thamë, çan kemi humbur? Qofse mbani mend, thamë kemi humbur parajsën. Për shkak të mëkateve tona. Adami dhe Eva është tabloja më e bukur, e kemi thënë, se si u dëbuan. Nuk e dija u kanë dëbuar ndonjë nga shtëpia, ka ndodhur kur prishin banesa,
ose ju kanë dërguar nga një, nuk e di, punë, a situatë, por ne jemi të dërguar për shkak të mëkatit, sepse Perëndia është totalisht i shenjtë të Biblës. Pamë që kemi humbur marrëdhëniet. Sa do të forta i kemi me miqtë dhe familjarët, prapë ka çfarë? Konflikte, ka probleme. Adami dhe Eva patën probleme. Fëmijët e tyre patën probleme. Dhe në thelb, ajo që kemi humbur është frymën. Atë që Perëndia tha kur e krijoi Adamin dhe Evën, ne jemi një shpirt i gjallë. Dhe njeriu jeton vetëm për këtë jetë, harron që Perëndia na ka dhënë një frymë, e cila fatkeqësisht në mëkatë, Bibla thotë është e vdekur. Ne kemi trup, ne kemi ndjenja emocione, por fryma pa Krishtin është e vdekur, e di pse? Sepse nuk kuptojmë gjëra frymërore. Këtë thotë Bibla. Kur nuk hapim zemrën tek Jezusi, bëjmë një mision, çfarë tham? Toksor. Dhe harrojm misionin hyjnor i cili është për te në fakt kësaj jete. Dhe kur vim sot tani, të shohim momentin e dytë që Jezusi erdhi për thirrur të humburit, tham, ç'a humbëm, po erdhi të thrasë dhe mëkatarët në vendim. Tani, janë dy fjalë. Një fjali është kjo shumë e thjesht. Jezusi erdhi të thrasë mëkatarët në vendim. Po e di sa punë është kuptosh një në zemër që ti je dhe unë jemi mëkatarë. Disa punësh në zemër që të pendohesh. Me fëmijët e shohim më shumë. Porrisim dy vajzat tona, kush ka rritur fëmijë, kush punon me fëmijë, është një gjë të thonë u e bëra gabimin. Është tjetër gjë të pendohen. Sepse pendesa, po ti je sinqert, çfarë bën? Që ti mundohesh mos ta përsërisësh. Shumica, edhe ne të rriturit, shumica e bëjmë nga frika se sa jemi realisht, të prekur në zemër. Dhe vetëm kur kuptojmë dashurinë e Krishtit, atëherë ne mund të kuptojmë se nga çfarë na shpëtoi Krishti edhe si duhet pendohemi. Ndërsa ishim në Kosovë me këto klinikat, po mendonim flisja me njerëz, do të thonë gjithë ata njerëz që vinin, disa nga ju kanë qenë, ne kanë parë si funksionon, por po e them për ata që nuk kanë parë, nuk kanë qenë, vinë njerëz në rradh, i caktojnë kë mjek do shohin për rreth 10-15 minuta, mund shohin një nga 3 ose 4 lloje mjekësh ndryshëm, do zgjedhin dy ata. Është një radhë e madhe, hyjn, i ulin, i lëvizin me radhë kështu si gjarpër, e kupton që mos ngatrojnë rendin. Dhe në fund fare, pasi vizitojnë mjekun ose tek ai syve, sidomos që ishin pjesë e madhe që donin, në fund të gjithë vijnë tek vendi i ilaçeve ku zakonisht shumica e ata janë si të ne, kaqim pa. Edhe bënim të umor me ata mjekët. Ore shtoj një gjë më shumë, se po pam ne që mbushim qesën, si ku knaqemi pak. A ashtu apo s'është? Të është ai gjë. Nëna për shumë, ke artrit, okay. Se gjë nga biseda, dhe se nuk përktheva për mjekët, isha të farmacia, ku i flisim për Krishtin në fund. Thosha, o nëna, po qa ke artrit? Okay, ke ndoj lash, ja këto për qëtësim, po edhe i mjeku, se ishte e fort, njëri nga mjekët kishtë artrit. Njëri nga mjekët kishtë diabet. Po janë ca gjëra që nuk shërohen. Ti ka dhënë ilaçe doktorit, bën një vizitë përgjithshme, ti jep ca vitamina, mund të t'jap edhe një ilaç ekstra, dhe di që njerëzit vështirë se e kuptojnë këtu. Po do të them ka një pritshmëri të situatës tyre sigurisht, por unë mendoj që nga ajo që pashi bashkohet edhe humbja e shpresës. Sepse fillojmë na bie shëndeti apo na dhënë kockat, na dhënë nuk shohim nga syt, kam tension, fillon diabeti, edhe pak s'po na ecën jeta, dhe jeta kthehet një lloj zymësie totale, u ti humb shpresën sepse ti në gjithë ston, po themi, ti ja, po them ti e kam si jo këtu. Gjithë me ti në njerëzit kemi harruar Zotin. Dhe sa vjen te momenti ti flisim për Perëndin, pjesa më e madhe a ç'na duhet ajo mërçun? Ne kemi to hallë. Ta harrojmë gjën më të mirë. Atë që ti kuron shpirtin, atë që i thoja, edhe unë duke parë, por edhe nëna, po, ose gjyshi, ose djali, a i mjeku është i smur vetë. Kosto për të ardhur është maramence, sepse pjesa më madhe e tyre i paguajnë vetë shpenzimet, marrin lehtë tek puna, tek shkolla e tyre. Imagjinoj, të blej presësh një bilet vajti ardhje nga Amerika në Shqipëri, nuk e bën kushdo. Unë dhe ti mund t'ikim për turizëm, edhe është kënaqësi, po t'japësh gjithë ato para, të shkosh një vend botës të tretë për ata. Të shkosh në zona nevojtare dhe të thella. Paguash hotelin, ushqimin, po me paratë të tyre. 2 milion. Ilaçet, gjithë shpenzimet, është dhe i smurit tash dhe prapë pa i mundohet busjesh. Pse? Sepse ka njohur gëzimin e
Zotit. Një gjë që bëj re, që është kudo, është përzen ne, në familje tona shpesher, ankesa, ankesa, nuk barë, sigurisht, sigurisht, ka shumë shqetësim, unë vetë ankohet në një, se mos kujtoni se kjo nuk ankohet, por, shia një gëzim, ata vinin përmbi, e kupten, përmbi dhimin e kyçeve të veta, harxhimeve, familje si kishin atje, kontaktonin me njerëzit, flisnin, sepse kishin paqen e Zotit, dhe nuk e bën kushdo gjithë të sakrificë. Thash, ata s'jem ku s'pe lapdroj, po them për shembulin, që nëse ke Krishtin, ti ke ilaqin më të mirë dhe atë parë. Dhe sigurisht jeta pastaj vazhdojnë dhe ka nevoja rrugës. Por pse thash, fillimisht nëse jem Krishtin, një Krishter, nuk je qëfar do gjë tjetër, pune që ke profesioni, statusi. Nëse jem Krishtin, që aty fillon misioni, kupton? Unë jam Krishtin, qëfar do për Krishtin, pse? Sepse ai më shpëtoi, si këmbë që kënduam, ku isha i humbur totalisht, i pa shpresë, dhe prandaj ka rëndësi Krishti, se ndryshoi jetën, dhe ja ndryshoi njerëzve rreth meje, dhe ja ndryshoi shoqërisë. Po nëse s'ka ndryshuar jetën tënde dhe timen, ose di çka Krishti do të çon pasaj. Çfarë do i ofroj unë? Apo jo, dhe ti, botës kur ne nuk ndryshojmë vetë. Dhe për këtë po them që ata flisin për sëmundje fizike, njerëzit e humbin shpresën, dhe e kishin të vështirë të kuptonin nevojën frymërore. Dhe fakt kishte edhe dëshmi shumë bukura, inkurajuese, erdhi një burrë dhe filloi duke qarë, ai ishte edhe tek 60 sa 70 mund të ishte. Sa pyesin dhe sa thua ti, bëni mua vetë që të hyjmë në bisedë. Ç'kemi gjyqi sa vjeç je? Sa thua ti, lejthe mos e pyet mua se unë zgjerë edhe shumë më të rinj, zgjerë edhe shumë më të vjetër, nuk i kap dot këto. Por filloi duke qarë i prekur, ore, ata që donin shikonin. Për qishin ata dhe a i më kapi këmbët, vëllu me krem, pastroj, mje këta këtu së më sheme sy, për thoshtë, sigurisht 4.000 mirë, i sara më dhe veshët se. Pra, ka dhe mjek mirë, u lutë me mua, tha, aty, tavolin, apë, pse? Dhe ju e dini shumë mirë si vinë njerëzit pa besim, do njerë ne, ore, ma zidhë halin ti, po lere Krishtin tani. Po jo, pra, thot, jo, Biblia këtë po thot, jo, pra, nuk zidhët halin vetëm fizikisht. Se ju e dini shumë mirë, dëshërohesh, prapë të smurësh. Do kalosh sa vite të bukura, prapë të biesh. Por po gjetë e Krishtin, si smurë, po thotë, dhe kjo, prandaj them, mirë ke që se shpret dot më shumë se kaq, sepse kjo edhe duhet çfarë? Duhet përjetuar. Duke e besuar Biblën, duke e zbatuar, ti do ta kuptosh. Si që thoshe, si që thoshe pastori dikur mua, nuk thosha çfarë thot ky tani. Kto që po them unë këtu, la kuptoj. Unë atëherë nuk i kuptoja, po ishim besnik, po apëm Biblën, po kënduam duke lavduar Zotin me zemër, po kuptuam sa të humbur ishim, dhe qa kemi fituar në Krishtin, pra ndaj doktori thot, e kam përmendur dhe javën e kaluar, po fitove Krishtin, qa do fitosh më në këtë jetë? Tani, gjithçka që ti bën merë formë, do është më kënaqësi, kur ti e bekim për njerëzit. Dhe ai pra ndaj qante, nuk qante kështu u fuqin, po u prek. Si qërishu prek dhe thoshtë si preku. Një tjetër erdi tha, më kapte nga faqa ta jo. Ishte një doktoresh pak mëre, i bënde dhe ajo humor, ishte tip si duke, të shrit me gjyshere. Kapte më kapte, ma bënde që s'ka gjë, dëshërohesh. O, dhe, a i gëzonte, e ke parasysh? Dhe, sigurisht i shikonte trajtimin, ilaqin, dhe gjithë, qa po them, gjithë kjo, ose ky shembu, përusie, inkurajimi, të ule, se kjo do të thot t'i e shërbëtor, i Krishtit. U ti nuk varesh se qa je, qa statë, qa pozicioni ke. Fakt, Jezus i tha, i pari do jetë i fundit. Tu ke ne fatkesisht, vazhdo mentaliteti, unë jam i pari, vazhdo. Je i fundit për të shërbyrë, dhe jo për të shërbyrë kotë, po për të darë dashuri, për ndihmuar. A i mund ishte njëri është mjek me miliona dolarë, e ka mbyllur biznesin, jo, e duke më bërë më tani, a e shqitja, a e vazhdo në t'i kusht tjetër, dhe a i vazhdo në vjenë, kalon kohë, rrinë rratë, pret në aeroport, a keni ditë në Bishka Amerika. Qojmë 5 mëgjezit, që do qojmë 5 mëgjezit aja, e kishtë para. Po e kam nga ana ekonomikë, qojmë 5 mëgjezit, korrekt, ule, hante, në 6, falë, në 5 shoshin, 5 e gjysë, në 6 anin, 7 bajqare mishë në njësëshin për klinik, gjithë ditën aty, dhe i thuja në njërit, u lodhe, është e vërtet që u lodhe, thuja po, po mjeku, që ka rrë për qëmë bekim, për pasur një kontakt, për të një fjallë, apo jo, për të një instruktiv, që për rrë gjithë ditën dhe nuk kanë kohet, po e përse mos dhe uf, puf, shmerë në gjithë ta, që janë tamë? Pra, që duhet të themë? Se ne kuptojmë nga kulturën, diferencën e bënë besimi i sinqerë tek Krishti.
shembulli i Krishtit. Jam i krishter në fillim, pastaj marrin kuptim gjitha këto që bëjmë. Jo jam kështu, pastaj tani a e tregoj dot për Krishtin se un jam ky, po këtë njët jam kështu, un këtë shon Bibël. Dhe kjo ishte nevoja e madhe që njerëzit e kanë shumë vështirë ta kuptojnë. Por që duke treguar shembullin ndryshe çfarë, ata që shikonin këtë shembull ishin të hapur. Jo, bravo, thoshin. Edhe i tregoja kryqin, çfarë është kryqi? Është sakrificë. Se Kosovë e dini shumë mirë që është vështirë të pranojnë krishterimin, sidomos kur shohin serbët ortodoks. Që prandaj dhe mund thonë gjithë ditën çfarë janë? Po çfarë krishteri e ti kur s'ke asnjë shembull të Krishtit? Dhe nuk isha gjithë njerëzit, se sigurisht dhe ati ka njerëz që duan të rriten, të mësojnë, apo jo. Dhe kam fjallën, kryqi merrte një simbol negativ atje. Sepse ata kanë vrarë, kanë pushtuar, po i thosha dëgjoj, prandaj krishteri vërtet ndjek shembullin e kryqit. Sepse Krishti u sakrifikua dha jetën, nga dashuria dhe hiri që kishte. Dhe kur ti beson seriozisht te kryqi, te kryqi, te Krishti, gjaku i tij, këngët që kënduan, ti do të tregosh këtë. Prandaj janë më sakrifikues, më të sinqert në gjërat që bëjnë, jo me shtirje, ata që kanë një Krisht vërtet zemër. Dhe që i prek Perëndia, unë tiem vetë nuk e bëj dot. Mund bëjmë vepra të mira, nuk ndryshon dot në zor. Keni parë disa nga ne, mund të kemi 20 vjet kish. Nuk ndryshon në zor, do e bëj. Por ulu, kërkoj frymën e Zotit, drejtoj tek shembulli i Jezusit, që ishte i sinqert, që ishte i hapur me njerëzit, që i tregonte të vërtetën, ama i tregonte dashurinë. Edhe dashurinë dhe vini re, është një histori tek është tek Luka, po është edhe tek Mateu, kapitulli 9 vargjet 1 deri në 10. Më kujtua kjo sepse ngjan pak dhe me këto klinika që kishim ne. Disa nga ju mund ta dini historinë, po e lexoj unë. Është i gjerë, por do ta kuptojmë nga leximi. Thuhet dhe pasi hipi në barkë, Jezusi kaloi në bregun tjetër dhe erdhi në qytetin e vet. Dhe ja i sollën një paralitik të shtrirë në vigë. Dhe Jezusi kur pa besimin e tyre, i tha paralitikut, merë zemër o birë, më katet e tua të janë falur. Ani, nuk do t'ju thellë kësa historie, por ideja është që Jezusi në fillim pa besimin e tyre. Thot Biblia, dhe në fillim i foli për shpëtimin e shpirtit nga më katet, nuk i foli për shërimin këtu. Dhe pak më poshtë, dhe ja disa skrim, thanë me vete, ky po blastemon. Dhe Jezusi duke njohur mendimet e tyre, tha, pse mendoni gjëra të mbrapshta në zemrën tuaj? Sepse ç'është më e lehtë të thuash, mëkatet e tua janë falur, apo të thuash ngrehu dhe ec. Tani kjo dhe një dilemë për disa nga ne për shumë vite. Ç'është më e lehtë? Thuash janë falur mëkatet apo ngrihu dhe ec? Ne duam të ngrihemi dhe të ecim, apo ne duam të shërohemi fillimisht. Por faljen e mëkateve nuk arrin dot pa gjakun e Krishtit. Dhe thot, po që ta dini se biri njeriu ka pushtet në tokë të falë mëkatet. Dhe i tha pastaj, ngriu i tha paralitikut, merë vivun tënë dhe shko në shtëpin tënde. Dhe i ngrit dhe shkoj në shtëpin e vetë, por turmat kure pan të uquditën dhe lëvdonin për endin që u kishtë dhënë pushtet të tilë njerëzve. Ani, tek Luka thot që, shikoni pamin ilustrusë, shtëpia ku erdhi Jezusi, ishte rrethuar nga kush? Nga njerëz. Ishin turma dhe prandaj thash, po ti ishit aty ose kush ka qenë? Turma njerëzish. Me zi mbanin rradh, se ishte rradh kur hynin, rradh ke doktorit që do vinin, rradh kur dilnin, të ulur gjithë, se po i lënë këmbë. Duke Krishtit pak në pamja është, janë gjithë të sulur tek arshi, sepse gjithë donin çfarë? Të merrin një shërim fizik. Dhe ky i paralizuar me katër miqtë e tij, për ata që nuk e dinin historinë, ta kishin ndarë mendje që vetëm Krishti mund na shërojë dhe nuk mund kalonin dot. E kupton? Si rasti kujt janë kaluar? E mbani mend, rasti i Zakeut. I cili ishte i shkurtër, nuk kalonte dot te turma. Dhe i pim pem. Dhe këta patën aq besim, do u komendoja në fakt kur prezoja këtë histori, çfarë do bënim ne atje? Po të na vinte ndonjëri nga këto dronat e mëdhenj, e ke parasysh ose me ai lloj balone dhe tu ulej, kalonte radhën. Dhe tu ulej nuk e mjeku, o të më shërosh, sa atje s'hy dot. Është interesante. Aq besim fort patëm, sa që thot Biblia hapën pjesën e sipër me çatis, me një paralizuar, me 4 litar, me një vik ose tip barele dhe ulën tek Jezusi.
Kurajë që është interesante është oferta e Krishtit. Nuk është vetëm ajo që thamë. Njerëzit luftojnë për një shërim fizik. Njerëzit bëjnë çdo gjë për gjëra fizike dhe kur kalon ke shpirtëroria, neglizhojnë. Harrojnë që shërimi i shpirtit është më i rëndësishëm dhe prandaj Krishti thotë njerëzve jetë dëmsirë. Por nuk është vetëm shërimi fizik. Unë do ta shëroj këtë. Edhe shërohesh. Por atë falin mëkatet. Sepse kjo është smundja e shpirtit e cila sjell vdekjen dhe djemë nërsa përndaj një mësi Marikaj, ndollu këto vargje që janë manicet e 1 Korintasve 15, po parës e shkem atje, që në fillim Biblës, Perëndia i tha Adamit dhe Evës, e kjo më përqej gjithmonë lidhja e gjithë Biblës nga fillimin fund, që që i tha tek Zanafila, kriimi njëriut, kapitulli 2, vargje 16 dhe 17, i thot, dhe Zoti Perëndia urdhëroi njëriut duke i thënë, halirisht nga çdo pemë kopshtit, dhe së e dim të, apo, nuk ka që e themin, por mos ha nga pema njohës të së mirës dhe skeqës, sepse ditën që do të hash prej saj, çfarë? Ke për të vdekur me siguri. Ke trup, ti jeton, Adami dhe Eva nuk vdiqen me njërën trup, por nga mëkati që i hyri, zgjedhja e gabuar, në zemër, që mëkati për në këta? Andaj them, nuk është vetëm sa i drejtja mu, nuk është unë nuk vjetë nuk vras, nuk është unë shkoj kish regullisht, nuk është unë shërbej. Është çfarë zemre kemi ne. Sa të ndodhur e kemi pa Perëndin, sa qëllime, sikur vetëm egoiste një. Lëre që nuk i bien gjithmonë qaf tjetër. Vetëm egoizmi është aq i madh sa pastaj fillon dhe krijon probleme. Dhe prandaj Zoti tha, ditën që do hani, ditën që nuk do bindeni, ditën që do luftoni vetëm për veten tuaj, ditën që do zgjidhni misionin tuaj dhe jo të Perëndis, ke për të vdekur me siguri. Tani, kaloi Covidi, e dini shumë mirë, megjithëse si situatë e jashtëzakonshme, dim që virusi solli dhe vdekje. Dim që smundje të ndryshme nga arsye të ndryshme sjellin dhe vdekjen fizike. Por Bibla këtu po flet për vdekjen frymërore. Po flet për virusin vdekjeprurës, që të gjithë kemi smundjen vdekjeprurëse, asnjë nuk është pa të, që quhet mëkat. Dhe shkojmë te 1 Korintasve 15, për ta lidhur pak, 1 Korintasve 15, ku Pali i thot kishës në Korint, i inkurajon, fakt, është një letër shumë inkurajuese, një letër që i risjen mendje pse besojnë, se e këshin humbur pak ata, që i kaluar pak të egoizmi, të bota, ku shë amu, ku shë e ti, gjëra që s'para ndodhë në Shqipëri, po që më shaka, por... Shqin që thot tek 1 Korintasve 15 tani, vargjet 55 dhe 56, i thot, o vdekje, ku është gjënda jote? Oferë, ku është fitoria jote? Ku është pickimi i vdekjes? Kjo është pyetja. Kur thotë gjënda, është si një gjëmë që të ngulet, si një thunë. Këtu kemi njërës që sëse duat i lëndojnë, e di shumë mirë se çdo thotë të pickoj një diçka dhe të unë të shqipë. Është tragjike, në fakt. Në fakt, i kishë Biblia thotë, për te i trupit që gjithë do largohemi ditë nga kjo jetë, ne marrë një pickim në shpirt, a kuptojmë, në frymë. Sa herë ne mëkatojmë, ne kemi një gjëmë, kjo është ideja. Sa herë që ne veprojmë kundër fjalës Perëndis, ne vazhdojmë ajo pesha, bara. Do njerë themi pëse jam ka që mërzitur, ka që trishtuar, pëse s'mikën, si s'ja dalë. Sepse fatkesisht mëkatojmë. Fatkesisht harrojmë gëzimin e Zotit. Fatkesisht mendojmë më shumë se ç'duhet për vete. Po them mëkate që si vëmë re pëllaj, po them vjedhje, sulme, fatkesisht mendojmë vetëm për veten tonë, fatkesisht murmurisim gjithë kohën, ankesa, po them mëkate që nuk i mendojmë rregullisht. Prandaj vazhdojmë të çpohemi. Këtë thot Bibla. Gjëmba e vdekjes, thot vargu 56, çpimi i vdekjes, pickimi i vdekjes frymërore është mëkati. Dhe pra taj mëkati është rëndësishëm. Në fkisë e mua para 20 vjetësh e kuptoja pak, po nuk e kuptoja thelësishë që do thotë. Mëkati është pickimi që të jetë smundin e pashë rruesh në shpirtin. Ezekieli thotë, a i së shkëtu, e ka thënë, abe, është lartë, duke lukë, po jo ke Ezekieli jonë, ka emës Ezekieli, por Ezekieli që thotë, Ezekieli 18:20, shpirti që mëkaton, do të vdesë. Trupi që merr një smundje të pashërueshme, ju që dini nga mjekësia, është i vdekur.
natyrshëm, merr një smoothie që nuk shërohet. Këtë po na thot Krishti. Andaj përmend edhe klinikat. Nuk është vetëm vim kish se do na jetë çik mbar ose do shërohen. Kjo është bekim, është dhe kjo. Por thelbi është a e ke kuptuar peshën e rokatit tënd dhe timin. Është diçka personale. Nuk ka pendesë. Po nuk kuptove thellësinë e gabimit. Thash, çike ke fëmijët. Vështirë, nga frika, është dhe me moshë, fëmijët fillojnë rritën, pastaj po shpreza është ta kuptoj edhe ne të rritur çfarë fëmijët, po ne. Që të kemi një pendesë sinqertë për mëkatën. Dhe vargu 56 vazhdon, por gjëmba e vdekjes, pra pse vdesin njerëzit? Frymërisht tani, fizikisht e morëm vesh, ram nga mëkati, kemi smundje, trupa tani janë të dobët, që këtu kuptojmë që si jemi ne, ashtu si kujtojmë se jemi, jemi shumë dobët. Por thot, edhe për shpirtin gjëmba e vdekjes është mëkati dhe fuqia e mëkatit është ligji. Sa më larg fjalë Zotit, aq më shumë mëkatoj. Dje përmenda një shembull, kur po jepja nga ky varg në Marikë, më kujtoa, imagjino të nxjerrin rrugë të japësh makinës, qoftë ti sjell fasin tabelë. Tani këtu e njerëzit ecin dhe i çik kështu si do qepi, po prap tabela ndihmon. Ku të hysh, çfarë rruge të drejtohesh? Kjo tabelë nuk lejon ty shkëtej. Kjo tabelë nuk lejon parkosh. Kjo ka vizat e bardha, i bie njerëzve. Po të vish ti të japësh makinën se ke mësuar diku, po themi mbrapa malit, nuk e dal fare në Tiranë, e zëm, dhe vjen tani në rrugë ti s'dia si ligj. Tendenca është të gabosh. Dhe këtë thot, fuqia e mëkatit, bickimi i mëkatit është sa më shumë që ndrojmë larg ligjit të Perëndisë. Dhe nuk është puna, na thon prapë ke kisha për mëkatin. Edhe unë kam pas dikur si i ri këtë qendrim. Por mëkatit pickon, a kuptuan çfarë thotë tek një korintasë? Ku e ka gjendin vdekja? Gjendja e vdekjes është mëkati. Dhe prandaj Pali inkurajon dhe i nxit në fakt besimtarët në Korint, kujdeset thotë nuk është vetëm trupi. Fakrisht çfarë tha? Çdo pika njeriu të fitoj gjithë botën, kujdeset për trupin, të ndërtoj, dhe në fund të humbasi shpirtin e vet. Që është energjia e përjetshme me logjikë dhe ndërgjegje që Zoti na ka dhënë. Nuk është një energji kështu kot, çon energjia në përyje. Ti je me ndërgjegje, ti je me logjikë sepse të ka krijuar Perëndia dhe ne humbasim. Kur i lejmë mëkatit na pickojë. Dhe sa më shumë mëkatojmë, këtë duhet kuptojnë edhe njerëzit ku flasin, se do njerë kthehet, ju na mësoni moral, por është për të mirën tënde. Ne duhet ta ndajmë në mënyrë që ai të kuptojë, është për të mirën tënde, ose edhe për timen, ku fleti mua. Që ti pickohesh gjithkohon. Mëkaton ti prap me një dozë tjetër helmi, e kupton? Gabon, sulmon me padrejt, ke inat dhe xhelozi, lufton vetëm për veten, ankohesh gjithë ditën. I lëm të thash, vodha, vrapa, këto duken nga gjithë, mund të them ato që s'duken kollaj. Ti dhe unë, këtë po na thot Bibla, para mira vjetësh, ne lëndojmë kë, vetëm to, ne vazhdojmë pickohemi, a kupton? Të pickon një gjë një herë, imagjino të vi tjetra, të vi tjetra, të vi tjetra, dhe prandaj jeta është, siç thash, takojmë posop edhe këtu e kemi bër, kudo të shkosh, njerëzit vinë totalisht të pashpresë. Vin vetëm aman shëro këmbën, edhe unë them ashtu, apo as murimi ne. Aman shëro kohën, aman shëro trupin. Vështirë se kupton çfarë, që ti duhet shërosh pickimin apo jo të shpirtit, gjëmbën. Kjo është fjala që përdoret këtu te Korintasve dhe shmanit se fakt në mënyrë si e trajton Perëndia. Tani po të shkojmë tek dhe pastaj do kthehemi edhe një herë te Korintas ose më qejmë aty po e shohim vargu 57 thotë, por thot Pali, ta falenderojmë Perëndin që na jep fitoren me anë të kujt? Të Zotit ton Jezu Krisht. Dhe pse? Sepse Krishti është i vetmi kundrahenj. Çdo smundje të kesh ti, nëse do të përdorësh ilaçin që ti mendon edhe unë apo jo, kështu nuk çoron. Duhet patjetër i duhuri. Dhe Bibla thotë ka vetëm një gjë që shëron mëkatin. Dhe kush është? Krishti. Pse Krishti? Sepse ne mëkatuam në trup, apo jo? Shërimi duhet prapësi në trup. Dhe Perëndia krijoi një trup, atë birit ti që ti të jetën për ne. Ndërsa për vdekjen, Krishti u ringjall që të na sjellë dhe fitoren mbi vdekjen. Dhe i thot vargu 58, e 57 që tu e nisë, ta falenderojmë Perëndin, një arsye pse këndojmë, pse adhurojmë, është ta falenderojmë Perëndin që na e fitoren ndaj këtij gjendje të mëkatit në Krishtin. Prandaj vëllezër të mi të dashur, i thot vargu 58, si shikon ata si vëllezër dhe motra në Krisht? Kishin dobësi, po kishin nevojë për të inkurajuar, për të kuptuar.
Unë këtë ofë, jam tut, të jap me ndu. Unë ju kam vlezër të mi dashur, për andaj me dashuri, për ju them që të qëndroni të fort dhe të patundur, duke të pruar për herë në veprën e Zotit, duke ditur se mundi juaj nuk është i kot në Zotit. Që po thot? Do përballeni, do luftoni, do njerë të ju sulmojnë. Gjo, është dhimbje shumë e letë, thot, se sa kur ti më katon. Të do e kalo, se do rritë shpirtërisht në Krishtin, dhe fakt do kesh më shirë për ata, do thua e Zotë si ti ndimoj. Por, kur më katoj, kur ja kthejmë të njëtën monedë, atëherë ne vazhdojmë, që do të Biblia, qëpojmë vetën tonë. Vazhdojmë, dëmtojmë shpirtin tonë. Dhe, tek 1 Timoteu kapitulli 1, me këto të ambyllim, tek 1 Timoteu kapitulli 1, është po pali që i fletë Timoteut. Kjo është dëshmia e pali në fund, të një njeriu vërtet, atëherë do thoja unë, njeriu vërtet që e kuptoj çdo thotë të jemë mëkatar, dhe mbase do bëj një mesazh ndoshta edhe javën tjetër për palin, nuk e di, që mos ta pretendoj kot, por e kuptoj çfarë ishte, e kuptoj çfarë kishte bërë, e kuptoj sa i pa shpresë ishte dhe vetëm Krishti e ndryshoi. E prandaj ai shkruan këtë që shkruan. Dhe thot tek 1 Timoteu, kapitulli 1, vargjet 12 deri në 16, dhe falenderoj kë Krishtin Jezus, nëse jam diçka thot, nëse jam ku jam, jam vetëm për hir të Krishtit. Zotin tonë që më bëri të fort, sepse më çmoi besnik duke më vënë në shërbimin e ti, pra nuk thot u vura unë, sova unë, është hiri i Krishtit që jemi. Nëse bëjmë punën e Zotit, s'kemi asnjë merit. Meritën le ta japin njëri të japin të tjerë. Unë e bëj ose ti do ta bësh për shkak të hirit të Krishtit. Ai na e dha drejtën. Dhe vazhdon të thot që më parë isha blasfemues. Andaj është i përballje mrekullueshme. Po lexoja dje, thoshte një predikues shumë i famshëm, nëse ne kur gjejmë fjalën e Perëndisë, nuk ndjehemi keq diku në jetën tonë, çfarë jemi duke bërë, kot po gjejmë. Sigurisht unë mendoj nuk po gjejmë kot, sepse mbillet një farë, po s'po merr vesh gjë. Ça ndryshimi thash ka i fëmia ndonjëherë, kemi gjithë fëmijët na ndot, mos e bëj, okay, se bëj, pastaj sa i ikën ti e bën. Sprekesh, ne të rriturit po ashtu. A i thot, nëse ne lexojmë Biblën, nuk gjejmë zemrën tonë aty, ku jemi? Kontrole, ku jemi? Si e shohim veten? Sikur çaj jam? Apo sikur s'jam asgjë pa Krishtin? Unë kështu e pash, të drejtën, atje, kështu e shoh shpeshherë me njëri tjetrin, po mendoj se cili prap duhet të rritet. Sepse shembulli dhe impakti, mendoj do jetë shumë herë më i madh tek njëri tjetri, tek gjurma që lëm, tek bota atje, nëse ne i kuptojmë me zemër të fjalë. Dhe Pali thot, prandaj falenderoj Krishtin, vargu 13, se më parë isha blasfemues. E përdhoste fjalën e Perëndis, sa shtrembronte. Për ndjekës dhe përdhosës thot fakt aty. Për ndjekës i krishterëve. E kuptoj se ku e gjeti Zoti. E kuptoj sa i humbur ishte, kishte pozit, kishte edhe fe, po s'kishte të vërtetën. Por mu dha, sa fjalësh. Mu dha mëshirë. E mendojmë me këtë që mëshirë në radhën Krishtit? Mu dha mëshirë, thotë, sepse i bëja nga padia në mos besim. Vargu 14, por hiri i Zotit, pra e që se meritoja, hiri i Zotit tonë të proi, të i masë, bashkë me besimin dhe dashurin në Krishtin Jezus. A që e them shpesh dhe shonë Bibël, fakt, ky vargu që është thurë, është varë që të regonë se si Krishti rinte me mëkatarët dhe sulmonit, tani gjithmonë kjo do kujdes. Se unë për shumë kur doja bëja gjërë që kisha qef, e shkonde mundi, a më mirë se dhe Krishti mëkatarët rinte. O nuk u bësi ata. A jepte një, a ishte i hapur, i pranonte, sigurisht i gjonte, bisedonte, hante me ta, por i jepte atë që thash, atë shembullin ndryshe, i jepte shërim, i jepte një fjalë të mirë, i jepte fjalën e Perëndisë. I tregonte që jeni të humbur, në shkelje dhe në mëkat, jeni pickuar. Ti e bën për mirë, ti po kënaqesh, po je duke u pickuar gjithmonë, si pali. Dhe ke nevojë të gjendesh. Dhe këtë e bënte me, siç thot vargu 14, dashurinë në Krishtin. Dhe vargu 15, kjo fjalë është e besueshme dhe e denjë për t'u pranuar plotësisht. Pse thot pali është e besueshme dhe e denjë për t'u pranuar? E di pse? Sepse thon që Krishti Jezus erdhi në botë për shpëtuar mëkatarët, ndër të cilët un jam i pari.
që a shpreje që themi të qarmatos. Nuk po ju jap mend unë juve, sa i mirë jam unë. Unë po t'jap mend se unë isha i mbaruar fare, në fakt jam mëkatari më i madh midis jush, që thoshte kisha dhe që hapi. Prandaj Zoti e përdori këtë. E përdori sepse e kuptoi çfarë humbje kishte në mëkatin. E kuptoi sa i pashpres ishte. Dhe se çfarë fitoi ku? Në Krishtin. Pa hirin e Krishtit, pa dashurinë e Krishtit. E prandaj ishte i hapur të punonte me të humburin. Me njerëzit që ishin mëkatar dhe kishin nevojë për pendim. Krishti i thotë, është fjalë e besueshme, erdhi për të shpëtuar mëkatarët. Jo ju, e niske vetja, thotë, unë isha i pari. E prandaj pali qëndron gjithmonë inkurajues, prandaj pali hante raje, gura, burgosje. E kam thënë dhe në një mesazh, hajmë ato nuk e di se sa të rezistonin disa nga ne. Unë i pari. Për gjërat vogla dhe ne shkurajohemi, mërzitemi, sulmojmë. Ai e kishte ndarë mendje, u kam Krishtin, pas dashurinë e tij isha i humbur, vdekje e përjetshme në ferm, por Krishtin gjet. Në dha hir, mëshirë dhe më shpëtoi. Dhe vargu 16, sa bukur e thot, por prandaj u mëshirova. A kupton? Është manitë se fare. Sa do thotë u mëshirova? Isha i mbaruar. Isha i humbur më kaq. Isha i pickuar, isha i lënë si i vdekur. Por Krishti më shiroi. Fjala që kemi thënë është zeza mbi të bardhë, fryma e bën atë të bëhet e gjallë. Të marri kuptim. Mënyra si drejton Zoti punosh me njerëzit. Dhe thotë, por prandaj më shirova që Jezu Krishti të tregoj së pari në mua kë. Drejtsinë e tij, dakord, por thotë gjithë zemërgjërsinë për të qenë shembull për ata që do të besojnë në të përjetë të përjetshme. Dhe çfarë kuptoi Pali? Ne shpresoj ta kuptojmë ne nëse jeni në Krishtin, pyetja e madhe dikush është, por a kuptojmë vërtet nga çfarë u shpëtuam? Shpëtuam jo thjesht nga mëkati, u mëkati është i keq. Shpëtuam nga mëkati që ka pickim, pickimin e vdekjes, që na sjell lot, që na sjell probleme shëndetësore, që na sjell pak ngjashësi në shpirt, atje vinin edhe njerëz që kishin do sa dhe gjërat vogla, edhe prap, ishin prap si të pashpres, do ikit është e njëri, kam biznese këtu, po du t'jem më mirë ante, nuk po gjete pashën, po thënë. Sepse pashën gjëndët vetëm të këshërimi i shpirtit të përdi. E prandaj dhe ne mund t'jemi, mendoj unë, dhe e di që disa do sa shumë nga ne mundohen, por duhet rritemi çdo ditë për të qënë një shembull për mbi shembullin njerëzor. Dhe ky do vi vetëm nga Perëndia, shembull për mbi dhëmbje. Dhëmbje kam dhe unë, po dëshmia është unë jam kam gëzimin në Krishtin. Varfëri mund të kem dhe unë, por dëshmia është unë jam i pasur në shpirt në Krishtin. Vuajtje mund të kem dhe unë, ankesa, por unë gjej gëzimin e Zotit dhe të ofroj atë që Krishti më dha mua. Dhe ky është shembulli që kërkon Perëndia, mendoj, do të gjithë mund të rritemi. Kjo fund fare vlen për shërimin e shpirtit tonë. Dhe kur çorëm veten, atëherë mund të jemi dhe më efektiv për të tjerët. Krishti i qof lavdia, le të lutemi së bashku, i ftoj të ulim kokën, bëjmë sy. Kalojmë një moment në lutje. Perëndit falenderoj Zot. Falenderoj Zot për këto fjalë, falenderoj Zot që Bibla është një libër kaq i qartë o Zot. Ama do kohën e vet të ulesh, të ndalosh, të meditosh, të çosh veten tënde aty. Mendosh realisht sa i penduar je si njeri o përëndi partje e për mëkatët. Unë të lutem o Zot edhe për aq vargje sa pam sot, për aq kohë sa kaluam sot, ndihmo disa mendje, zemra nga ne o Zot që ndoshta kemi harruar, nga se na shpëtove. Ndoshta na duket vetja sikur i dim gjitha dhe harrojmë sa sakrifikove për ne, përëndi, hirin, mëshirën. Unë falenderoj për fjalët e Palit o Zot, që thot, por u mëshirova. Falenderoj për fjalët e Palit që thotë u fala nga ti Krisht. Sepse mëkati është pickimi i vdekjes së shpirtit. Humbje e përjetshme në ferë. Unë të lutem që të na rizgjosh o Zot ata për neshë që vërtet e kuptojnë puna more, sa të humbur ishim, dhe të na ndihmosh që vetëm të rrisim veten tani o Perëndi, por të çojmë ungjillin edhe tek njerëzit e tjerë, me zemërgjërsi, me gëzim, me durim, me shembull të mirë, me vepra të mira, si shohim gjithkohon nga Krishti dhe njerëzit që e ndjekin atë. Na ndihmo të jemi sfarit krishterë, në qëllimin,
në misionin që kemi, atëherë gjithë gjërat që bëjmë në jetë o Zot, të jenë për lavdinë tënde dhe të marrin kuptim. Beko ata që janë pa Krishtin këtu ndoshta, dikush që vërtet nuk ka pranuar o Zot, ndihmoje ta kuptoj, Zot thotë shpëtohesh. Nuk është vetëm ardhje në kishë, nuk është vetëm se ka dëgjuar shumë kohë, nuk është një thjeshtë lutje, po është të kuptosh mëkatet, të pendohesh sinqerisht dhe shohësh madhështinë e Krishtit dhe dashurinë e tij. Na ndihmo ta tregojmë këtë o Zot, të jemi bekim për njëri tjetrin dhe ta ndajmë Krishtin me të humbur. Në emrin tënd të çmuar lutemi. Amen. Mirë, lavdi Zotit për fjalën e tij. Le të mundohemi këtë javë në vazhdim që mos ta lejojmë shpirtin tonë të pickohet gjithmonë më shumë, po çërohet pak nga shembulli i Jezusit, dhe të jemi çfarë tham, përmbi dhëmbjet dhe problemet njerëzore që do jenë fizike, të jemi në frymë. A do na hapi pashën e brendshme. Ta mbyllim me një këngë. Kënga 37. Është një këngë e gëzuar. Përsoj keni kuptuar që gëzimi nuk vjen pas patë një marrëdhënie drejt me Perëndin. Kënga 37 ditë e gëzuar, le të ngrihemi së bashku në këmbë për ta mbyllur. Sepse në fund pali nuk ishte i trishtuar, ishte i gëzuar për shpëtimin që mori Zoti. Ka që se në ndrojke. Mirë, rëndësi ka që të qeshtë, se s'po qeshtë. Dite gëzuar, po është të co, se po vendos me zemër plan. Gjithë jetën, unë do të qonë, zotë i tim që i beson. A plotë gëzim, se gjitha unë, shpresoj dalim, kemi gëzimin e Zotit, jemi të fituar dhe tjera do rregullohen ta Krishtit. Mirë, Zoti bekoft, kalofshi mirë.